Miqtë të televizionit s'kan mirëmbrëma, ritakohemi së bashku, si çdo të hënë në Sintezë, edhe një herë në mënyrë të drejtë për drejtë, ku flasim si gjithmonë për ekonominë, për tema të ndryshme. Sot kemi vendosur të kuptojmë se cilat janë në fakt efektet e asaj krize globale, financiare, ekonomike, po edhe shumë më të gjerë, që nisi në shkurtin e vitit 2022 me agresionin rus në Ukrainë. Do të përpiqemi të kuptojmë, sidomos ajo që na intereson më shumë ne si publik, që është efektet që pati ky agresion dhe efektet e tjera zinxhiri që solli jo vetëm në Europë, por sidomos në Shqipëri. Kam kënaqësinë që këtë temë sonte ta trajtojmë me dy ekspertë, cilët do të hedhin dritë, le të themi, përmes analizës së tyre për disa pikpyetje që të gjithë ne i kemi. Kam kënaqësinë që të prezantoj zotin Artan Gjergji, ekspert i tregjeve financiare, pedagog i ekonomisë. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit. Gjithashtu zotin Crawford, gjithashtu ekspert i biznesit, ndërkombëtar i ekonomisë, dikur edhe drejtues i dhomës amerikane të tregtisë në Shqipëri. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi t'ju kemi. Profesor Gjergji, do doja që ta nisja me ju me një pyetje disi të përgjithshme, le të themi, që është ajo ku e morëm dhe spunton për ta krijuar këtë panel sonte. Cilat kanë qenë efektet që shqiptarët dhe Shqipëria ndjeu më shumë në këto 14 muaj të fundit, të cilat nisën pikërisht siç e thamë me agresionin rus në Ukrainë? Efekti kryesor i cili u pasqyrua pothuajse në çdo hall të jetës sonë të përditshme kishte të bënte me rritjen e nivelit çmimeve apo siç njihet ndryshe inflacionin, sepse kjo u shkaktua kryesisht për shkak të importimit të inflacionit. Mos harrojmë që ne jemi ekonomi që jemi shumë ekspozuar kash importit, po themi rreth 65 deri në 70% e mallave dhe çrbimeve që konsumohen brenda vendit janë të varura nga importi, kështu që përjedhoi patëm një inflacion të importuar në mënyrë direkte, jo vetëm ne. Mos harrojmë që Ukraina është një ndër eksportuesit më të mëdha të një sër grup mallrash, po që janë grup mallrash shumë të rëndësishme dhe krijojnë efekt katarakt, pra efekt zinxhir në gjithë produktet dhe shërbimet në tregjet ndërkombëtare. Dhe dy prej tyre janë nafta dhe drithrat, pra si grup mallrash. Këto dy grupe, Ukraina është eksportuese shumë e madhe për botën, dhe jo vetëm si grup mallrash, por thash nafta, rritja e çdo centezimo të çmimit të naftës impakton një farë zinxhiri të jashtëzakonshëm prodhimi në çdo lloj fushë, në çdo lloj aspekti, e njëjta gjë ndodh me drithrat. Pra gruri, misri, emerald, gjitha këto kanë impakt të gjitha në produktet e tjera që vinë për shkak të prodhimit apo përpunimit të këtyre dy grup mallrave. Kështu që duke qenë se Ukraina ishte një lojtar kryesor në tregjet ndërkombëtare, pra në bursat ndërkombëtare, qoftë drithit ashtu edhe të naftës, kjo direkt dha një kolpë të jashtëzakonshme në tregjet financiare, në rritjen e çmimit të naftës, në konsumin e energjisë. Europa aq më tepër që ishte ende dimër, mos harrojmë që lufta në Ukrainë filloi në shkurtin e vitit që shkoi 2022, kështu që ishte pothuajse edhe 2-3 muaj një periudhë e ftohtë për sidomos për pjesën e Gjermanisë, pjesën veriore të Europës, e cila u ndikua në mënyrë drastike dhe ne pam rritje çmimesh të jashtëzakonshme në tregjet ndërkombëtare, sidomos të energjisë. Pavarësisht në disa vende u subvencionua kjo rritje, u amortizua për qytetarët, në disa vende jo. Përsëri efektet i dha, sepse në momentin që të pasqyrohet në procesin e prodhimit, automatikisht çdo lloj produkti që del me kosto më të lartë dhe përrjedhohet gjithë agjendë ekonomik, i ajustojnë, pra i modifikojnë çmimet në mënyrë të tillë që të paktën të amortizojnë krizën e tyre. Në fund ngarkohet te konsumatori. Po ngarkohet te konsumatori, kështu që duke jetuar në një botë globale dhe ekonomia shqiptare sado e vogël, përsëri thash për shkak të varësisë së madhe që ka ndaj importit, pati impaktin e saj që normalisht ishte e pamundur të mos pasqyroj. Normalisht qytetarët e ndjejnë më shumë tek nafta, e ndjejnë më shumë tek karburanti, sepse ky është, si më thënë, edhe një indikator që shihet lehtësisht me sy nëpër rrugë, ama ndoshta për ne meshkujt është pak më e vështirë për ta kuptuar edhe në shportën familjare, po
anvisat tona, të cilat normalisht janë më afër pjesës së pazareve familjare, shportës ushqimore. Ka qenë më të vëmendshme. Ka qenë më të vëmendshme, janë rritur ankesat, dhe kjo pasqyrohet te raporti zyrtar, nëse shohim raportin zyrtar të Instatit, normalisht grupmallat e shportës së ushqimeve kanë pas një inflacion diku e 13 deri në 14%, ndërkohë që gjithë shporta pastaj ishte diku deri në 9.10. Pra, kemi pasur goxha ndikim, kryesisht tek inflacioni ka qenë kryesor. Tek rritja e çmimeve. Zoti Crawford, mendoni ju se rritja e çmimeve si tek hidrokarburet, si tek produktet e shportës, ushqimeve më tej, ka qenë një rritje drejt për drejt e kostove për shkak të importit të Shqipërisë të këtyre produkteve, apo ka pasur edhe një panik të tregut i cili çoi në një rritje që është ndoshta më tepër se ç'duhej, pra një mbirritje, le të themi. Po, normalisht çmimet reflektojnë faktet që janë tani, por edhe përfshin edhe ata që parashikojnë ose ata që presin. Edhe kur kemi ndonjë situatë që nuk është stabil, që është fluid, njerëz kanë frikë normalisht. Këtë është normal. Edhe do ketë një rritje. Ka edhe ata që janë në një pozitë që përfitojnë nga lufta. Spekulojnë. Edhe ata janë atje për arbitrazh, janë gjithmonë pro problemet, se është një pengesë për tregu i lirë, edhe ata janë të aftë për të manevrojnë ose rreth e rrotë, ose mbi, ose nën gjithë këta pengesit. Kështu që kur ne shikojmë çmimet që janë tani, reflektohet edhe parashikimit që do bëhet, edhe këtë është diçka që ndoshta fillimisht duhet mund të rritet, por duhet të nivellohet ose të stabilizohet pas kohës. Gjatë këtyre 14 muajve ka pasur ulje dhe ngritje në varësi të mënyrës se si kanë reaguar tregjet financiare, por edhe politika, sidomos stabilishmenti politik i Europës, i një BE që u përpoq ta përballonte si një këtë krizë, por nuk ja doli, le të themi. Ama vazhdon edhe sot që jemi në 2023 të diskutohen ende masat që duhet të merren për ta përballuar këtë krizë që vazhdon. Mendoni ju në optikën tuaj se do të ketë një fund në 2023-shin kjo krizë, pra do të menaxhohet, apo do të zgjas për aq kohë sa zgjat lufta? Unë besoj që nga pikpamja amerikan, nga pikpamja ekonomike, ka një efekt këtë luftë, sepse ne në Amerikë jemi pothuajse në recesion. Blerja është e ulët, investim të ulët, domethënë eksport neto është e ulët, edhe vetëm shpenzimet të qeverisë na mban. Nëse shpenzimet shkon atje për të mbështet një kom tjetër në luftën të tyre, atëherë amerikanët që janë normal, që janë të përditshëm, nuk ndjejnë, domethënë, dhimbjen e situatës. Kështu që ka një pikpamje që qeveria në Amerikë po përdor luftë, jo vetëm këtë, por edhe luftet të tjera, për të mbështetur ekonomia. Kështu që unë besoj që tani jemi në fushat në Amerikë, do zgjat një vit e gjys, duke shikuar këto vetëm nga të ftohtë, domethënë nga pikpamja ekonomike, jo nga pikpamja njerëzore, siç gjithmonë duhet të shikojmë nga gjithë pamjet të përbashkë. Besoj që ka një efekt që do të shtyjë këtë krizë më tepër gjatë gjithë kësaj luftës. Pra do të vazhdojmë ta kemi krizën. Besoj që ka disa elementë që mund të shtyjnë këtë krizë. Unë absolutisht ndaj të njëjtin mendim me zotin Crawford, gjithmonë kur ka luftë problematika vijon të ekzistojë, jo më kur në këtë luftë janë përfshirë dy ndër eksportuesit më të mëdhenj, thash edhe një herë, të disa grup mallrave që janë shumë jetike për jetën e përditshme, se unë përmenda që para vetëm Ukrainën, por nëse në tablo shtojmë edhe Rusinë, absolutisht kostoja rritet. Megjithatë, për të qenë pak më preciz në atë që ju thatë më përpara, mendoj që Europa, në bashkëpunim kuptohet forcat aleate, në bashkëpunim Shtetet Bashkuara të Amerikës, lëvizën si një grup i koncentruar, i mirë organizuar në karshi frontit të Rusisë. Patëm, sidomos Europa, pati një vendimmarrje shumë të fortë, shumë drastike
ka shi çmimit të naftës, pra se këtu u abuzua edhe nga Rusia, duke qenë se u përball me sanksionet ndërkombëtare nga forcat aleate të NATO-s, absolutisht dhe Rusia tenton të merrte frenat në dorë të situatës, kështu që edhe ata tentuan të luajnë me çmimet, spekulojnë me çmimet e naftës, i rritën në mënyrë drastike për te logjikës ekonomike të kërkesë ofertës e me radhë, dhe që nga momenti që Bashkimi Evropian vendosi një farë tavani në çmimin e blerjes ose refuzonte, në anën tjetër ju dha një prioritet dhe po ta shihni të paktën në 2 vitet e fundit kemi një thirrje globale drejt energjisë rinovueshme, pra drejt diversifikimit të burimeve të energjisë, çka do të thotë më pak varësi ka shi burime fosile siç është nafta apo karboni e me radhë. Kështu që në të gjitha versionet kemi një farë, riskedulimi të mënyrës se si funksionon ekonomia botërore në kushtet e reja, dhe mendoj që kjo dha efektin. Që nga momenti që Bashkimi Evropian vendosi çmim tavan me cilin blinte naftën nga Rusia, duke i thënë Rusisë që stop ose me këtë çmim ose mbi këtë çmim ne nuk ta blejmë, dhe kjo i krijoi probleme financiare Rusisë, sepse nuk duhet të harrojmë. Rusia në anën tjetër me të vërtetë ka shkaktuar jashtëmarrëse shumë dëme të mëdha në Ukrainë, por në anën tjetër Rusia po dëmton dhe buxhetin e saj. Kështu që unë mendoj që nga pikpamja ekonomike Rusia e ka humbur lavdinë e saj ekonomike, lufta ja ka përshpejtuar shumë herë më tepër dhe besoj që pasoja do shihet në 10 vjeçaret e ardhshme. Kuptohet kjo varet dhe nga konjunktura tregjeve ndërkombëtare, nga interesat, lobingjet, varet kush do zgjidhet presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, varet nga sjellja që do ketë në Rusisë, ama mos harrojmë që Rusia, edhe pse vet një yll në rënje në aspektin e tregjeve ndërkombëtare, ka nga mbrapa një luan shumë të fuqishëm, që është Kina, e cila nuk del vetë, vazhdon t'i blej. Absolutisht, nuk del vetë në skenë për të mos u përballur direkt me Shtetet Bashkuara të Amerikës, por indirekt çfarë bën, tenton të mbaj, të fuqizoj armikun ose më thënë kundërshtarin kryesor në skakierën ndërkombëtare, siç është Rusia. Megjithatë, të gjitha këto e dëmtuan financiarisht, Rusinë e kanë dëmtuar, që do të thotë, Rusia do e vazhdoi qoftë edhe për krenari kombëtare luftën aq sa do mundet, por nuk mendoj se do të arrijë ta financojë për shumë kohë. Do kërkoj një rrugdalje. Absolutisht. Në anën tjetër, duhet kuptojmë që përveç marrëveshjes që u bë sa i përket pjesës së çmimit të naftës, Bashkimi Evropian dhe aleatët ndërkombëtar bashkëveprojnë shumë mirë në një farë mënyrë për të zhbllokuar edhe sasinë e drithrave të prodhuar në Ukrainë, sepse jo gjithë Ukraina është shtet shumë i madh, jo gjithë Ukraina është në luftë, pra pjesët e tjera, sidomos pjesa e brendshme dhe pjesa perëndimore e Ukrainës ka prodhuar dhe kishim tonelata të grurit me miliarda tonelata të grurit të bllokuara brenda Ukrainës, dhe kjo u arrit në fal Shtetit Bashkuar të Amerikës, fal Bashkimit Evropian, me një ndërmjetës shumë fuqishëm siç është Turqia, e cila përgjithësisht vërtet një partner shumë strategjik i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe i NATO-s në rajon, u zhbllokua duke fillimisht u justifikua si ndihmë drejt vendeve të Afrikës, cilat realisht po vdisnin për bukë, por që më pas aq sa u hap derën, pas u zhbllokua edhe situata dhe kemi atë konvojin e automjeteve që vijnë nga Ukraina në drejtim të Rumanisë më pas. Kështu që kemi farë situate jo kaq të tensionuar sa ç'ishte, po themi, 6 muajin e parë vitit 2022, megjithatë tensionet vijojnë, kriza vijon dhe për aq kohë sa nuk do kemi një pushim, gjithmonë tregjet do jenë pak të acaruara, dhe në moment që tregjet janë acaruara, për të cituar edhe zotin Crawford që përmendëm më parë, njerëzit i kanë pritshmëritë më negative, janë më me frikë, ngurojnë të shpenzojnë, nuk janë shumë konsumatorë, pra kërkesa reduktohet, por në anën tjetër është një hapësirë shumë e mirë për spekulatorët. Në momentin që ka paqartësi, spekulatorët pikërisht në atë moment hyjnë në treg. Ujku mjegull do. Pikërisht hyjnë në atë treg, pikërisht për përfituar nga këto që në gjuhën tonë teknike quajmë arbitrazh ose luhatit e çmimeve në të njëjtit mall në tregjet. Diçka për t'u kthyer konkretisht te Shqipëria. A importon ne kaq shumë naftë nga Rusia sa luhaten me njëherë çmimet, apo ishte një efekt spillover rrethanor? Efekti rrethanor. Janë vallë parë, jo vetëm Shqipëria, po asnjë nga vendet që është pjesë e aleancave ndërkombëtare nuk shkel dot embargon. A zbatohen 100% embargo? Absolutisht jam i bindur që nuk zbatohet. Gjithmonë do kemi mashtrues, gjithmonë do kemi
operatorë në treg që tentojnë të thyen embargo ndërkombëtare, bëjnë transaksione apo kontrata tre palëshe, transferojnë çmimin në vende të ndryshme në mënyrë që të humbitet origjina e saj, kështu që një pjesë e naftës ruse apo produkteve ruse e tjera absolutisht ka rrjedhur, ka hyrë edhe në Shqipëri, po edhe në Vendin e Bashkimit Evropian. Kemi edhe këtë pjesën të thash, Kina është një element shumë i rëndësishëm që ndihmon Rusinë. Kështu që jo në pak raste edhe vetë Vendi i Bashkimit Evropian blinin në Kinë edhe pse dinë shumë mirë që origjina e produkte, sidomos e naftës, vinte nga kontrata të lidhura direkt në Moskë. Por këto fenomene gjithsesi nuk shmangen dot, pra jemi pjesë e asaj që quhet ekonomia globale, kështu sa do të përpiqesh nuk është se si dikur që vije kufiri apo perdja hekurt edhe nuk kalonte asnjë lloj gjë, është pak sot jemi në moshën e internetit, kështu që kjo është pak e pamundur. Megjithatë, kryesorja vjen nga tregjet ndërkombëtare. Pra ne mos harrojmë, paktën tregu vendas i naftës është i varur totalisht nga luhatja e çmimeve në bursën Plac, pra që bursa mesdhetare që kanë fare të çmimet rajonale, por direkt edhe me, pra kemi operatorë në Shqipëri që blenë direkt në bursën e Londrës. Nuk blenë vetë, blenë nëpërmjet brokerëve të tyre në Athinë apo brokerëve të tyre në Bashkimin Evropian, po që në gjitha versionet në sasi të mëdha blenë direkt në bursën e Londrës, sasitë e naftës që u duhen. Tashmë edhe infrastruktura e mundson këtë pjesë, pra investimi në Porto Romano, kapacitetet tona të magazinuese të naftës i japin mundësinë këtyre operatorëve në një farë mënyrë të reduktojnë riskun dhe të parashikojnë çmimet bazuar gjithmonë në konsumin që kanë qytetarët. Kjo ndihmon dhe qeverinë, duke ditur se sa naftë kanë rezervuar në Porto Romano, arrin të parashikojë se sa akcizë do mbledh nga nafta e konsumuar e merata. Mund bëj një parashikim. Kështu që në gjitha versionet nuk kemi në të njëjtën situatë që ka qenë tregu i hidrokarbureve para 15 vitesh apo 20 vitesh. Gjithsesi, sot zhvillimi i infrastrukturës së këtij sektori në një farë mënyre do apo s'duam i ka reduktuar këto rrisjet apo parashikimet. Shqipëri dhoj, pra flas për to lokale të brendshme. Shqipëri dhoj jemi totalisht të varur nga luhati që ndodhet në tregjet ndërkombëtare. Në tregjet ndërkombëtare. Zoti Crawford, biznesi shqiptar, sidomos e ka ndier sepse është biznes i vogël në pjesën më të madhe të bizneseve. Por pyetja është, a e ka ndier për shkak se janë rritur çmimet e transportimit të mallrave, të produkteve, të shërbimeve, apo e ka ndier sepse ka pasur një menaxhim jo të mirë të, le të themi, politikave fiskale dhe monetare për ta mbështetur biznesin, gjë që nuk ndodhi, apo për të mbështetur qytetarët që konsumi të vazhdonte si tek shërbimet, si tek produktet e shportës. Pra, nëse mund ta përmbledh, pyetja është, a e ka ndier drejt për drejt apo e ka ndier sepse pati një mungesë të mbështetjes ndaj biznesit? Nga një herë besoj që tregu i lirë është më i mirë për të kontrolluar këta. Kështu që qeveri mund të ndërhyrë, por nga një herë bën një gabim dufisht. Kështu që ka impact direkt. Këta është diçka që shikojmë. Ne e dim që në fakt në treg ndërkombëtar ka disa anijet që janë ruse, që janë në det, që janë në themi fantazm, që janë me naftë ruse edhe janë duke bërë mix me naftën nga kombët e ndryshme, bile në shtypin e grekëve kanë përmend që ndodhi afër Gibraltar me disa anijet rus dhe kinez. Edhe këta ndoshta është një lidhje që kthehet ide që në fakt këta luftë nuk është midis Ukrainë dhe Rus, është midis Amerikë dhe Kina. Edhe unë e kam krejt shqetësimet që ndoshta para disa vjet kishin disa rusët, element rusët që ishin gati për të hyrë në Shqipëri, për të përdor disa nga ata pusët të naftës së Shqipërisë që janë përdor për holus, edhe mund të bëjnë një mix, të më thënë një blend, që bëhet nga një anije rus, bëhet një blend shqiptar. Edhe këta po ndodhë dhe ka ndodhë për para, kështu që bile edhe para një muaj ishte katë një anije këtu në Durrës, kështu që këta gjëra ndodhë. Por në fundit, vetëm kur mbaron luftin, duhet të shikojmë ndonjë përmirësim. Kështu që ne të gjithë duhet të jemi duke parashikuar kur do mbaroj luftin,
Unë kam disa miq që kanë qenë atje në Ukrainë duke punuar atje edhe luft nuk është as mirë për rusët as për Ukrainës. Unë besoj që nuk ka ndonjë dalje perfekt, por shpresoj që do ketë një mbarim të kësaj luftës. Ne tani në Amerikë ne jemi shqetësuar edhe për Taiwan, sepse ka një pyetje atje që është shumë i madh. Nëse fillohet diçka i keq atje, do ketë një efekt globale. Sidomos në tregun e produkte elektronike, sepse jemi shumë të lidhur me Taiwan. Por Taiwan është, në fakt është shumë i lidhur edhe me Kinën. Unë kam disa miq që janë nga Taiwan, janë amerikan, me përardhje nga atje, dhe thonë që as Taiwan do një luftë me Kinën ose një problem atje, sepse gjysmën e ekonomisë të tyre është lidhur me Kinën. Kështu që në fundit një zgjedhje paqësore është më mirë për gjithë. Besoj që për Shqipërinë është gjithmonë, i mëndshëm të jetë një formë hedge, të shikoj si po shkon rrymën e lumit edhe të ndjek lumit. Kështu që tani lumi është për të jetë diversifikuar, këta është diçka që është përmendur edhe në marrëveshje që ishte bërë me Serbi dhe Kosovë në kohën e Trumpit, edhe është vazhduar në Biden, kështu që takon gjithë rajoni që gjithë rajoni duhet të jetë diversifikuar në formën e energjisë, në burimin e energjisë. Kështu që besoj që Shqipëria do jetë i mençur për të vazhduar të ndjekë kësaj. Duhet kemi parasysh që një biznes i vogël, sikurse janë 90% ndoshta e bizneseve në Shqipëri, kanë dhe buxhetet limituara, që do të thotë një goditje që ai merr në momentin kur furnizohet me produkte, është shumë e vështirë, pastaj e bllokon kapitalin, le të themi, të atij biznesi për të zhvilluar dhe ndoshta çon edhe drejt falimentimit në rastet kur tregu bllokohet edhe nuk shet dot ato produkte që ka bler. Cila do ishte këshilla juaj për këto biznese të vogla? Çfarë duhet të bëjnë tani? A është kriza një moment për të shfrytzuar mundësitë apo duhet të tregohen më të kujdesshëm se sa më parë? Unë besoj që gjithmonë taksi më i madh këtu në Shqipëri, edhe problemi më i madh është taks kohore, që vjen nga burimi e birokracisë dhe pengesë për biznes i lirë. Kështu që ne e dimë që këto gjëra të ndodhin janë nga pa të tretë, janë jashtë dorë tonë, ne duhet të reagojmë këtë. Çfarë mund të bëjmë që kemi në dorë tona? Edhe ne duhet të thjeshtojmë tatimet. Unë nga pikpamëtimi duhet të kemi një kadastër online, sepse pak të nuk kemi asnjë bazë për ekonomie, nuk dim kush është pronari i tokës, edhe toka është bazë e ekonomisë. Kështu që qeveria nuk mund të bëjë çdo gjë, nuk mund të ndikojë gjithë manevrat të Kinës as Rusisë, por ata mund të bëjnë disa gjërat. Edhe më paktën të mos shtojnë problemet mbi biznes të vogël, sepse biznes të vogël dinë që kemi probleme me naftë, me gjëra të tjera, me inflacionin, me treg. Kështu që këta gjërat ndoshta vjen nga pa të tretë nga një herë, edhe ne duhet të përballojmë ata, sepse është tregu i lirë, por nëse ne shtojmë edhe peshin e qeverisë mbi ata biznes të vogël, këta është i rëndon i mbyt. Edhe diçka tjetër brenda kësaj sigurisht. Qytetarët, është moment i mirë për të investuar apo duhet të presin derisa gjërat të stabilizohen sërish? Normalisht kur ka lëvizje, është moment për ata që janë të guxishëm të fitojnë. Është vetëm ata që nuk kanë shumë lek që është, le të themi, lek të lirë për të investuar. Edhe nëse kanë mundësi për të investuar, ku do investojnë? Sepse nuk kanë shumë mundësi për të investuar këtu, nuk ka shumë mjetë për të marrë lek që është tepër në bank ose në cash, edhe për të reinvestuar në një mënyrë që është efikase. Deri tani, ne nuk kemi pas shumë listimet në bursë. Besoj që sa shpejti do kemi një obligacion që do listohet, kështu që këtë mund të jetë një gjë pozitive. Unë besoj që ndoshta afatgjatë është lidhje që Shqipëria do bëhet me BE edhe me institucionet financiare të BE, që do ndikojnë një efekt afatgjatë edhe stabil. Që do ketë mundësi ta përmirësoj këtë mjedis. Unë besoj që ne jemi gjithmonë duke folur për shpejtësinë e lek në brenda ekonomisë. Tani kemi të rinjt që janë duke votuar me këmbë, janë duke ikur. Kështu që gjithë shpenzimet që do bëjnë ata, do bëjnë në Gjermani.
Kështu që këto është problem. Tani kemi një lek të fort, pak a shumë kundër euro dhe dollar, do bëhet edhe më fort, sepse tani turizm po fillon, edhe besoj që do kemi një sezon të mirë. Kështu që këtë është një çështje pozitiv për Shqipërinë. Besoj që ka filluar një sektor që është IT, outsourcing, kontabilitet, gjithë outsourcing, ata shqiptarë që kanë mundësi për të ofrojnë shërbimet të tjerë përmes internetit. Edhe mund të rinë në Shqipëri, mund të marrë një rrogë nga jashtë, edhe mund të jenë afër familjes së tyre, të mos shkojnë në fund të botës për të marrë një rrogë të mirë. Kështu që besoj që ka disa elementë që janë duke shkuar pozitivisht, por ende besoj që ka incentiv për shqiptarët që shkojnë edhe të investojnë jashtë. Unë ishin në Dubai, edhe pasha që kishte shumë lek gri. E thash, kanë shumë lek gri këtu, por janë duke investuar në Dubai. Unë edhe këtu, e thash, ka shumë lek këtu edhe janë duke investuar në Dubai. Kështu që më paktën ata problemet që kanë në Dubai janë duke investuar brenda Dubai. Shqetësimin tim është problemet që kemi këtu nuk po mirësojmë, as po reinvestojmë në Shqipëri. Kështu që këta janë disa elementë që duhet të rishikuar. Po rrjedhin parat. Profesor Gjergji, edhe e njëjta pyetje edhe për ju për para publicitetit. Çfarë duhet të bëjë një qytetar apo një biznes i vogël? Është një kohë për të investuar, për të marrë riskje? Ashtu siç me drejt zoti Crawford përmendi, normalisht të qenurit biznesmen, një ndër karakteristikat kryesore të ketë është të marrësh risk mbi vete. Pra nuk mjafton vetëm të kesh shkollë, të jesh i mirë për llogaritur etj, duke kesh dhe guxim të hysh në disa sektor apo në disa momente të caktuara. Zakonisht në kushtet e një krize të tregjeve apo problematikave, ekspertët thonë që është momenti më i mirë për të hedhur hapin, sepse kemi një nivel rrjedhish të ulët të çmimeve, pritshmëritë duken si negative, po konsiderohet si investim për të ardhmen. Kështu që ndoshta tash është momenti për të vijuar atë që përmendi zoti Crawford në kushtet kur kemi një mbivlerësim të lekut, pra ose është vlerësim të euros njihet publik, por realisht nuk është vlerësim i euros, sepse nëse do ishte vlerësim i euros do kishim vlerësim edhe në tregjet e tjera ndërkombëtare që nuk ndodh, pra kemi vlerësim të lekut, pa i hyrë debatit se pse është vlerësuar leku. Do të thotë që ata që kanë kursime në valutën kombëtare lek, me të njëjtën sasi parash mund të investojnë më shumë ose mund të bëjnë më shumë gjëra, sepse leku është pak më i fuqishëm në këtë moment. Unë për vete do i sugjeroja të gjithë ata që kanë mundësi dhe kanë kursime apo kanë mënjan para apo kapital në valutën lek, ta hedhin qarkullim në mënyrë që të kenë mundësi të përfitojnë nga momenti për një investim caktuar e me radhë, sepse u kthehet në formën më të mirë të mundshme. Ndërkohë që pastaj kursimet në euro janë problematike më vete, sepse kemi një zhvlerësim karshi lekut në mënyrë drastike dhe përjedhoj shumë veta po shohin, pak në ata që kanë kursime në erë, shohin një zhvlerësim të pasurisë tyre në mënyrë drastike, po themi të paktën në 3-4 muajt e fundit kemi një zhvlerësim diku ke 8%, mos jam gabim, që është një zhvlerësim goxha i madh i kursime në euro. Megjithatë, unë personalisht do i sugjeroja që të mos nxitohen të ndryshojnë pozicion, pra në mund t'i mbajnë kursimet e tyre në euro më afatgjatë, bëjmë pak durim, sepse gjithë e dim që kemi vlerësim të lekut, nuk duhet ishte leku në këtë nivel që është, por që është momental, thonë jo. Është i përkohshëm, mund të thënë momental, se kjo periudhë mund të zgjasi, Marko e përmendi është shumë më tepër, ka ekspertë që mendojnë që përtej shumë arsye të burimit të tardhë ose nga vinë, burimet lishme, të palishme, burimet e evaduara, pra që janë fituar në rrugë të lishme, po që janë paguar taksat e me radhë. Tashmë në kohë e fundit kemi edhe efektin parazgjedhor, pra jemi në fushat dhe përredhoj është rritur sasia e parave në qarkullim, kryesisht me burime, dhe sa të mbarojnë zgjedhjet me 14 maj, na fillon dhe sezoni turistik i cili si mas ekspertëve të turizmit pritet jeti suksesshëm, pra do kemi prurje valute akoma më shumë dhe sasia e euros qarkullim rritet. Kështu që pritshmëritë tona janë që nuk do kemi në lëvizje, për mos me thonë që do kemi zhvlerësim akoma më tepër të euros karshi lekut deri nga shtator-tetori dhe më pas ndoshta për sa kohë nuk kemi ndërhyrje në treg, se nëse Banka e Shqipërisë vendos të në politikë caktuar mund të kemi lëvizje të tjera, por në kushte normale siç është sot
në kushte lirisë të tregut, absolutisht pritet që monedha kombëtare të vlerësohet edhe pak më tej. Por që në gjitha rastet, pra në them që se ndonjëherë çfarë ndodh, qytetari thjesht që ka mungesë informacioni, ka njohuri modeste në tregje financiare, nxitohet, ka paniku, nxitohet dhe bën veprime të pamenduara, të pakonsultuara me ekspertët apo qoftë edhe me ata njerëz në familje e tyre që e njohin deri diku ekonominë apo të mos ngjojnë emisionet ekonomike si kjo tryez e nderuar këtu, kështu që nxitohen. Dhe në panikë sipër gjithmonë investitori thjesht e mban kostën për sipër, pikërisht për shkak të mungesës së informacionit, për shkak të njohurive modeste, për shkak të nxitimit. Kështu që unë për vete shfrytëzoj këtë tavolinë, u bëj thirrje atyre që kanë mundësi, kanë kursimet e tyre në euro, të mos nxitojnë, sepse është një situatë e përkohshme, nuk them momenti, se nuk e di sa mund zgjatë, por është e përkohshme sepse euro nuk duhet të ishte në këto nivele për të vërtetë. Nuk ka në indikator ekonomik të logjikshëm që tregon që duhet kishim një zhvlerësim të tillë. Që mos nxitojnë, ndërkohë që nëse kanë lek, kurse nëse kanë lek, absolutisht është momenti i duhur për mua të shfrytëzojnë momentin, të investojnë, të hedhin lekun në qarkullim, në investim, ose investimi nuk është e thënë të jetë investim direkt, pra të hapi një dyqan e mera, mund të jetë dhe në letra me vlerë, mund të jetë dhe indirekt, pra në ato që ne i quajmë instrumente financiare, mund të blejnë bono thesare, obligacione thesare qeverisë, mund të blejnë obligacionet korporatave private, marku me shumë drejt tha kemi biznesi që tashmë po fillojnë të listohen në bursë, po e shfrytëzojnë, po e shohin kapacitetin që ka tregu i kapitaleve si një formë alternative e financimit biznesit. Biznesi deri më sot në 32 vite ka pas vetëm derën e bankës si burim për të financuar aktivitetin ose paratë e aksionerëve. Nuk e ka parë ndonjëherë tregun kapitali. Kështu që ka ardhur momenti, ndërkohë që në Shqipëri ka kursime pafund. Tregu bankar është over liquidity. Vetëm sipas statistikave zyrtare, vetëm në sektorin bankar janë depozita me afat kohor, pra time deposit, janë 11 miliardë euro. Bankat janë plot me para. Do të thonë ndër anën tjetër, biznesi vuan për financim. Që thjesht duhet gjetë ajo rruga e duhur për të qarkulluar para në ekonomi, sepse qarkullimi paras në ekonomi nuk bën asgjë tjetër përveçse është një farë lubrifikanti, një farë nxitësi i zhvillimit ekonomik. Do të shkojmë në publicitet dhe do rikthehemi më njëherë pas pak. Jemi rikthyer në Sintezë, jeni në ekranin e televizionit Skan, do të vazhdojmë bisedën për të kuptuar më shumë se si kriza globale, ekonomike, financiare ka prekur Shqipërinë. Mr. Crawford, do doja që të rikthehesha te ju me një pyetje që lidhet prapë me biznesin. A ka mundësi biznesi shqiptar që të bëhet pjesë rrjeteve më të gjëra, po themi ballkanike apo pse jo dhe europiane, të zinxhirit të qarkullimit, në mënyrë që ta përjetojmë më pak këtë efektin e izoluar brenda Shqipërisë, apo jemi larg prej kësaj? Jo, është duke ndodhur që tani. Besoj që ka disa biznese që janë vetëm fokusuar në eksport. Unë kam një investim këtu në rajon, që nuk është fokusuar te klienti të rajonit, është fokusuar për të punësuar shqiptarët këtu në rajon, për të shërbyer gjermanët, francezët, amerikanët. Kështu që besoj që jemi në rrjet financiare ndërkombëtar, bile edhe kur bankët ose mjet financiare që janë të Shqipërisë nuk janë mjaftueshëm, ka mundësi për të shkuar jashtë, për të marrë lek ose ndonjë mjet financiare. Ka disa kompani që janë listuar në bursët jashtë, kështu që jemi të lidhur këtu. Kur Shqipëria kishte vendosur të ketë një tregu i lirë për kapitalin, këto ishte një diçka shumë pozitive, edhe për individët edhe për kompanitë. Besoj që këta është diçka që nga një herë kur hap derën ke frikë që gjithë do shkojnë jashtë, por vetëm me derë të hapur mund të vinë brenda njerëz, kështu që besoj që jemi të lidhur me rrjet financimi ndërkombëtar. Këta është edhe diçka negative nga njëherë, sepse kur bankët të Amerikës ose të Zvicrës ose vendet të tjera po vojnë, mund të ketë ndonjë efekt këtu. Besoj që nuk ka ndonjë efekt konkret këtu, sepse nuk jemi ekspozuar shumë tek ata bankët, por ndoshta nga një, domethënë, pikpamje morale ose ndonjë mos kuptimin e lidhjet të bankës, mund të ketë një efekt edhe negativ nga njëherë, por besoj që
në përgjithësi është gjithmonë pozitive. Përgjithsisht produktet shqiptare, made in Albania, janë jo shumë konkuruese me atë standard që kërkon pjesa më madhe e Europës. Por ama ka vende ku ne mund të gjejmë treg në Europë, apo jo? Pra, e shikoni të mundur që produktet made in Albania ndoshta pak për Europën, por shumë për ne, mund të bëhen pjesë e tregut evropian? Unë e di që unë kam disa amerikanët që janë interesuar për të blerë edhe produkt shqiptar në agro përpunim, edhe besoj që do bëhet, por ka pas, nuk e di nëse nuk kishte pas interes, sepse nuk kishte fitim të lartë, nga njëherë kur ka fitim të vogël, njerëz thonë, okay, ka fitim, por nuk është mjaftueshëm për mua, më mirë të rinë në plazh. Edhe, këta është edhe një vendim që dikush mund të bëj. Por besoj që gjithmonë për ata individët që janë të shkathët, ka një mënyrë për të marrë një hap më tutje. Unë kam parë disa Amerikanë edhe Angleze që ishin interesuar për të blerë nga Shqipëri, por kishin frikë që furnizimi nuk do jetë shumë konstant. Dhe ata jam duke bërë negociat tani me disa që thonë që sa është minimumi që mund të bëjmë. Unë thash fillojmë me minimumi. Nuk duhet të shkojmë në qiell, mund të marrim vetëm një hap në shkallë. Eksporti, po flet për eksport. Për eksport, po. Po mirë, le të shpresojmë që të realizohet si marrëveshje, sepse ne gjithmonë jemi të interesuar për të rritur eksportet. Zoti Gjergji, do doja që të kaloja te një pjesë tjetër e cila ndoshta është diçka më teknike. Nëse mund të bëjmë një paralelizëm. Ishin politikat monetare të Bankës së Shqipërisë apo politikat fiskale të qeverisë shqiptare ato që u përpoqën ta menaxhojnë më mirë këtë situatë në këto 14 muaj të fundit, kur vjen fjala tek përjetimi i efekteve të krizës tek bizneset dhe të qytetarët? Faleminderit për pyetjen. Pyetja është goxha interesante, por nëse mund të vazhdoja atë pyetjen që i bët zoti Crawford, sepse mendoj që por do kalojmë dhe tek do kthehem, po thash me që ishim në vazhdimsi. Ne me zotin Crawford mendojmë pak a shumë një lloj, sepse jemi të dy pro tregut të lirë, kështu që absolutisht unë jam shumë partizan i idesë së po themi aleanca fluide të qarkullimit kapitali, qarkullimit madh shërbime, kështu që sa më e hapur të jetë Shqipëria dhe sa më pak barrierat ketë Shqipëria, aq më shpejt do përballet qoftë me konkurrencë të fortë nga kompanitë europiane dhe do detyrohet ose të përshtatet tregut ose dalë nga tregu. Shqipëri konkurenca asnjëherë nuk është keq, edhe kur duket sikur të vret, absolutisht është e kundërta, të bën më të fortë që ti mbjetosh magjisë së kërkesës ofertës, magjisë të tregut. Ndërkohë që sa i përket Shqipërisë në vetvete dhe biznesit shqiptar dhe produkteve made in Albania, unë personalisht mendoj që Shqipëria ka jashtëmase shumë kapacitete në radhë parë. Ne nuk vetë mjaftohemi. Produktet dhe mallat tona nuk na shërben ne brenda kufive të Shqipërisë akoma. Pra nuk furnizojnë kërkesën dhe ofrojnë. Fakti që ne kemi rreth 70% të produkteve dhe mallave dhe shërbime të importuara nga jashtë tregon që akoma tregu shqiptar ka jashtëmase shumë potencial. Pra, sipërmarrje private kanë ende treg për të pushtuar, treg për të përhapur, për të zhvilluar, pra kemi biznese fjalabie, biznese lokale, ku diun, djath, labërie, me tjerë të cilët nuk i kalojnë as kufit e qarkut të tyre. Pra ngelen ose ujë, fjalabie, ujë X është rajonal, prodhohet në Vlorë, shitet e gjen vetëm lokalet e Vlorës, por ti këtë ujë po të duash në Tiranë nuk e gjen dot. Po të duash se vjen më lirë në kosto një ujë nga Italia apo nga Serbia. Pikërisht pra, këtë po të them. Këtu është dhe sjellja konsumatore që bën vetëm pastaj, se kemi plot konsumatorë që preferojnë mes një produkti shqiptar dhe një produkti huaj sepse besojnë tek cilësia, po që ky është debat që vlen pastaj për tu debatuar. Dhe po thoja, pra, biznesi përmarrje shqiptar ka sfidë me vetveten të shtrihet gjeografikisht brenda Shqipërisë. Sikur mos mjaftoj kjo, ne kemi treg Kosovë. Absolutisht jeni të bindur që sipërmarrjet private në Kosovë
agent ekonomik, do ishin shumë herë më të lumtur të bashkëpunonin, të importonin produkte dhe mallra shqiptare, krahasuar me mallrat serbe që, si më thënë, dominojnë tregun shqiptar. Kështu që tregun kosovar. Kështu që mendoj që duhet jemi pak në praktikë. Unë besoj, absolutisht nuk jam kundër eksportet e Bashkimit Evropian, ai që arrin apo Shtetet Bashkuara të Amerikës, kushdo që arrin se është standard shumë i madh. Fjala bie të shes një produkt ushqimor në Shtetet Bashkuara të Amerikës, më besoni që është një kalvar jashtëzakonshëm. Ti mund ta gjesh partnerin të gatshëm të blej djathin, ujin e merat, për ama të plotësosh cilësinë, standardet, analizat, është jashtë shumë e vështirë. Shumë personalisht do isha pak më praktik. Nëse unë do kisha supermarket private, do tentoja të shtriesha në Shqipëri, do tentoja të shtriesha në Kosovë, do tentoja të shtriesha pse jo dhe në vizitë shqiptare në vendet e tjera. Kemi Malzi, një pjesë shqiptarësh, kemi në Maqedoni një pjesë goxha shqiptarësh, një farë mënyrë janë edhe pak të përjashtuar nga tregu maqedonës e me radhë. Pra ka hapësirë. Është një treg, po themi rreth 7 deri në 8 milion banor, i cili ka nevojë të ngopet nga mallat dhe po flas për konsumator shqiptar. Që ndoshta do ishin pak më favorizuese drejt markës Made in Albania për shkak të aspektit emocional i konsumatorit. Kështu mendoj që ka hapësirë plot dhe këtu duhet fokusohen bizneset shqiptare. Ka plot sektor, agroindustria e merat. Ndërkohë që, jam shumë dakord me zotin Crawford, ne jemi shumë konkurencial, shumë kompetitiv në ofrimin e shërbimeve outsourcing. Merret tek gjuhët e huaja, IT, po jo vetëm ne. IT-ja është, si më thënë, hot topic në gjithë rajonin. Maqedonia po shet shërbimet IT-s, Shqipëria programimit, shërbimet IT-s, Serbia dhe ka kërkesë goxha dhe paguhen mirë, sepse ne paguhemi ndoshta më lirë se sa, të tjerë në Bashkimin Evropian apo të tjerë Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra është win-win, është një situatë win-win, është transakcion që fitojnë dyja palë. Kështu kaq për ta përmbledhur për pjesën e potencialit që ka produktet dhe sipërmarrja shqiptare. Unë mendoj që shqiptarët nuk duhet mendojnë pak për te i hundës së tyre, pra nuk duhet të kënaqen me atë marzhin e fitimit që kanë brenda qarkut të tyre, ndërkohë që ka hapësirë pafund. Ka hapësirë pafund, tash sektor agroindustria është ndër më fantastikët si shërbim. Për shembull, ne kemi pjesën më të madhe të produkteve të qumshit dhe nën produktet të qumshit ne e bëjmë me qumësh pluhur të importuar. Në kohë që kemi hapësira pafund. Kemi kullota pafund, kemi mundësi të rrisim blegtori, të shërbejmë zinxhirit produkteve bio. It's okay, jam dakord, sepse nuk e plotëson kërkesë oferta. Dhe si ta plotësojmë, hajde burra marrim qumësh pluhur. Pra, them që duhet patjetër të investojmë të cilësia. Se ti me të vërtet mund të prodhosh djathtin bio atje në kodat apo në malet e Labërisë apo të Veriut, po në qoftë se nuk e paketon bukur. Sot konsumatori shqiptar nuk është konsumatori para 30 viteve. I jep prioritet të jetuarit shëndetshëm, i jep prioritet amballazhimit, i jep prioritet datës kadencës, standardeve me radhë. Pra, duhet investuar në këtë drejtim. Nuk duhet të ngelemi vetëm tek pjesa që unë jam i kënaqur me marzhin e fitimit dhe ç'më duhet mua të zgjeroj më tej. Jo. Këtë bisedë që sepse çfarë do ndodhi? Në momentin që ne bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, pra ky është një proces. Këtë gjë që po themi sot, ne nuk e kërkonim dot nga një baxho para 30 vjetësh, ama sot e kërkojmë, se zotëria ka 20 vjet në industrinë e baxhove. E një shumë industri, nuk është fillestar më. Nuk mund të filloj të mendoj për imazhin, do filloj të mendoj për standarde. Pse? Në momentin që ne bëjmë pjesë e Bashkimit Evropian, nuk do ketë më fasha mbrojtëse. Nuk ka proteksionizëm sot në botën globale. Dhe do ndihet totalisht i eksplozuar kështu konkurrencës që vjen nga një firmë italiane e djathit apo e qumshit apo më radhë. Prandaj them që duhet investojnë pak, kapacitete kanë pafund, hapësirë për të hyrë në treg kanë pafund, sigur vetëm tregun shqiptar të mbulojnë dhe do jenë shumë të kënaqur. Imagjino po të shtrihen edhe në Kosovë. Më kujtuat me këtë bisedë që u bëni që ka miq apo të afërm të gjithëve ne që jetojnë në SBA dhe mua personalisht më kanë çuar dhe foto nga Balkan Shop ku kanë dhe produkte shqiptare atje. Është e vështirë që të arrijë një ti tregoj një eksperiencë personale kur studioj në Amerikë, më besoni, një 3 muajt e parë nuk gjeja djath bardh me krip. Nuk e gjeja. Blija një tip gjize djath feta. Feta është greke, po djath bardh si duam ne. Kategori, po. Konsumoja një gjizë peruane që ishte jashtëmase shumë e kushtueshme dhe haja kështu se të mësuar, derisa kam gjetë djath bulgar.
E shishim me kutia 10 kilogramshe, pra duhet të them, kërkesë ka dhe atje. Po unë mendoj, përpara se të synojmë tregun amerikan, Jo, patjetër, po ka hapësirë këtu pafund. Ne konsumojmë djath danez akoma sot e kësaj dite, po me që qëndruam tek djath. Është vërtet kaq e vështirë që të shkojmë për Akoma nuk kemi një marrëveshje, domethënë disa marrëveshje me Amerikën, ne kemi një marrëveshje për tax. Kur unë isha kryetari i Dhomës Amerikane, më mori në telefon një senator nga Michigan, Levin, zyrën e tij. Edhe ai tha që nuk kemi marrëveshje me Shqipërinë, unë jam interesuar, por pak më pas ai ndroi jetë edhe ngeli, domethënë pa bërë. Është diçka që ndoshta për tregun amerikan nuk është në krye të listës, sepse është diçka që duhet bërë nga Kongresi. Por prapë se prapë ka disa lëvizje që mund të bëhet. Unë besoj që edhe po të punësohet gjithë shqiptarët në sektorin IT prapë do ketë mungesë. Kështu që nëse unë ishe në qeveri, unë do fokusoj atje, duke trajnuar sektori IT. Po, duke filluar me shkollë fillore, me shkollë mesme, me shkollë jo vetëm ata që janë në treg tani, jo vetëm ata që janë në universitet tani, por ata që do jenë pas 10 vjet. Kështu që besoj që kërkesë është aq i madh, se edhe pagesa është aq i mirë, edhe teknologji që po advancohet është aq interesante, është diçka që Shqipëria duhet të rifokusohet atje. Zoti Gjergji, mund të kthehemi te pyetja juaj. Duhet kuptojmë një herë të parë që kriza ndërkombëtare e përmendëm në fillim të emisioni, pat një impakt të jashtëzakonshëm te inflacioni. Pra u rrit niveli të çmimeve, dhe normalisht inflacioni ka të mirat e veta, sepse është një incentiv për biznesin e me radhë, por ama kur kalohet masa, kthehet në i barë dhe në kosto për qytetarin. Pse? Sepse në farë mënyre gryen aftësinë paguese dhe pasurinë e qytetarit. Kështu që kur kalon atë që quhet inflacioni targetuar, ato masat, nivelet e caktuara, fillon të kthehet në i kosto. Kështu i përridhoj, qëllimi kryesor i bankave qendrore është pikërisht ky, ta mbajnë inflacionin në ato nivele që nuk dëmton, pra është shëndetshëm. Është pak a shumë unë shpesh herë studentëve në fakultet u them që i ngjan kolesterolit. Kemi kolesterol të mirë, i cili nuk i bën dëm organizmit, o kemi kolesterol të keq që pastaj kalon në tjerë dhe inflacioni pak a shumë të njëjtën logjik ka. Kështu që kur mbahet në parametra është i shëndetshëm sepse është një incentiv për ekonominë që të rritet biznesi, sipërmarrja me radhë. Ndërkohë që po kaloj masën, bëhet i dëmshëm. Tashi, në moment që u rrit në nivelet drastike, kemi përveç Argjentinës dhe Turqisë, që e kishin mbi 80% inflacionin, për arsye të tjera, pothuajse të gjitha vendet e botës, një mesatare botërore po themi, po të marrë dhe të tëra kontinentet, paten një inflacion në nivelet 10 deri në 12%. Që është unë janë shifrat jashtëzakonshme, dhe po flasim për vendet e Shtetit Bashkuar të Amerikës që se ka parë inflacionin mbi 1% ndonjëherë, atë shkoi në 10% dhe 9% është jashtëmazë shumë. Kështu që sjellja që bën organet rregullatore, pra banka qendrore, ishte frena dore dhe frena këmbë një herë, pra një lëvizje shumë e fortë për të frenuar rritjen e inflacionit. Dhe kush është ky instrument? Rritja e normës interesit. Pra rritja e normës interesit në farë mënyrë është frena se si banka qendrore mund stopoj inflacionin. Tashi, këtu kemi dy doktrina. Banka Qendrore Europiane zgjodhi një fond pak më të butë, nëse mund të them e shkeli pedalin e frenit një herë elshoj, dy herë elshoj dhe aq. Ndërkohë që Federal Reserve, Banka Qendrore e Shtetit Bashkuar të Amerikës, e shkeli pedalin e frenit shumë fort. Pra ngriti normën e interesit shumë drastike, 3 herë mos jam gabim me 3 shkallë, çka në historinë e financave të Shtetit Bashkuar të Amerikës me sa diun nuk ka ndodhur ndonjëherë. Pra ishte lëvizje shumë e fortë. Të njëjtën gjë bëri dhe Banka Qendrore Shqiptare për të kthyer tregut ton. Pra në një farë mënyre studioi lëvizjet e Bankave Qendrore Ndërkombëtare, pa dhe këto konjunkturat e tregut brendshëm dhe patëm 2 ose 3 rritje mos jam gabim shumë të forta dhe më pas stopoi. Ishte një ndërhyrje e duhur. Unë mendoj që ishte një politikë monetare e duhur. Nëse do kishte vazhduar me rritje do kisha qenë kundër, por për fatin tonë të mirë Banka Qendrore bëri ato lëvizje të forta, Banka e Shqipërisë, dhe tashmë profis po monitoron. Pra ka ndaluar, nuk po e pengon rritjen ekonomike dhe mirë bën. Kështu që e dha efektin inflacion, sepse me një herë patëm një farë reduktimi të inflacionit, por këtu mendoj unë
përveç suksesit të politikës monetare të Bankës Shqipërisë deri diku jemi favorizuar edhe nga vlerësimi i lekut shqiptar, se kjo na amortizon inflacionin që vjen nga perëndimi, nga importi. Kështu që në këto konjunktura, Banka e Shqipërisë mendoj unë që është korrekte në politikën e saj, ka qenë shumë e kujdesshme, prudenciale dhe ka ndërhyrë deri në pikën që nuk ka cënuar rritjen ekonomike. Se të ndërhysh me shumë fuqi çfarë bën, pengon rrugë ekonominë dhe kjo nuk intereson askujt. Kështu që mendoj që politikat ekonomike kanë qenë në drejtimin e duhur. Tash çfarë ndodh me politikat fiskale? Politika fiskale pjesën e qeverisë. Absolutisht, pjesa e qeverisë. Pra politika fiskale ka të bëjë me rritjen e taksave apo me shpenzimin buxhetor në ekonomi. Se këto janë dy instrumente që përdor politika fiskale. Pra o rrit nivelin e taksave, duke u kthyer në barr për biznesin, ose në anën tjetër rrit shpenzimet buxhetore qeveritare në qarkullim. Në këtë pikë për hir të së vërtetës gjykoj që gjithmonë, jo vetëm doktrinë, po edhe në praktik, sugjerohet që politikat monetare, pra politika që merret vetëm me keshin e Bankës Qendrore, të jetë pak a shumë në një kah me politikën fiskale që lëviz që luan qeveria. Qeveria me Bankën Qendrore janë gjithmonë dy aktorë të ndryshëm, nuk janë, pra Banka Qendrore nuk është politikë, është e pavarur, dhe në një farë mënyrë balancon njëra tjetrën. Për fatin tonë të keq, shohim që politika fiskale e qeverisë nuk ka qenë në një kah me politikën monetare. Pra politika monetare ka qenë e duhura, ndërkohë që kemi parë qeverinë shqiptare e cila me këtë, sidomos me politikën e premtimit të rritjes pagave, totalisht shkon totalisht në kat kundërt me politikën monetare, për të mos thënë që zhbën atë punë drastike që ka bërë politika monetare e Bankës Qendrore. Sepse këtej Banka Qendrore tenton të reduktojë sasinë e parave në qarkullim pra inflacionin, se kur kam pak para i bie që konsumohet më pak dhe çmimet bien, ndërkohë që qeveria premton që do rrisë pagat në nivel të jashtëzakonshëm, që është përtej gjykoj unë përtej logjikës ekonomike dhe kapaciteteve mundësisë që ka qeveria shqiptare për ta bërë, dhe mendoj që është e pakonsultuar, sepse nëse do ishte konsultuar nga ekspertët, edhe brenda qeverisë, Ministria e Financave ka ekspert shumë të mirë, të cilët mund t'i paraprinë një gjë, të përçofin analizën e plotë të riskut që ka një rritje e pagave, se një rritje drastike e pagave të jep impakt direkt tek rritja e konsumit, tek rritja e inflacionit. Dhe i bie që një politikë fiskale shkon ndesh me politikën monetare dhe nuk është mirë për shëndetin financiar. Pra nuk ka qenë e konsultuar. Unë mendoj që ishte nxituar. Një vendim teknik. Absolutisht. Nuk mendoj që është vendim, më tepër një premtim, do thoja, sepse me sa unë kam informacion, qeveria vendosi nuk e ka kaluar ligjin, sepse nuk do ketë më seanca parlamentare, se një vendim për rritjen e pagave në nivel duhet konsultuar në parlament, kështu që duam apo s'duam ne ngeli për në shtator kjo gjë, sa të mlidhet parlamenti, sa të bëhet. Unë mendoj që ndoshta do jetë buxhetuar për vitin 2024, pra do mendohet të përfshihet brenda paketës fiskale dhe buxhetit vitit 2024, por që në gjitha rastet ka përqenë një barë e konsiderueshme për buxhetin e brisht të qeverisë shqiptare. Në anën tjetër shkon ndesh me politikën monetare që po përpiqet Banka e Shqipërisë të neutralizojë tregjen. Shumë qartë. Zoti Crawford, diçka të fundit, nëse mund të bëjmë një përmbledhje, çfarë mund të bëhet tani? Çfarë duhet bëjë Shqipëria tani për ta amortizuar apo ndoshta edhe për të dalë nga kriza? A ka ndonjë formulë suksesi? Unë besoj që Shqipëria duhet gjithmonë të hapë burimet të tjera. Jo vetëm duke reaguar për problemet që kanë tani. Edhe unë kam qenë edhe unë vazhdoj të besoj që nëse Shqipëria do bëj vetëm një gjë pozitiv, do jetë për të hapë një kadastër online. Po? Sepse gjithë turistët, gjithë diasporën, gjithë ata që do vinë edhe do investojnë, edhe shqiptarët vetë që janë këtu, duke menduar ku të investoj, duhet të dinë kush është pronari. Edhe nëse nuk kemi një hartë që është duke filluar, nuk kemi një bazë. Kuptohet që ka disa zonet, disa ndërtese, disa toka që janë në diskutim, janë në gjykat, është okej. Unë nuk them që duhet të kemi gjithë informacion, por duhet të fillojmë të dim që majtë të mallit është i qartë, është i pasur, mund të investohet atje në majtë të mallit. Unë në vjerën tim, ajo e di që është shpinë e saj, por në gjithë me ta, janë dishë kushërit që janë shpërndarë në Amerikë, në Greqi, vëndet të tjera. Edhe janë një share. Nëse
është një hartë, edhe vjerën time do regjistruat shtëpitë të tjera, edhe do jetë, le të themi, jeshil atje, edhe do jetë në gri, ose në verdh, shtëpinë e kushërit, ata do shikojnë që ka një vlerë atje që është ka për peng. Kështu që ndoshta ata mund të zgjidhin problemet të tjera. Patjetër. Pra, një digitalizim i kadastrës, si që thoni ju, është diçka që ishte nisur nga Banka Botërore para 5 vjet, para 10 vjet, nuk e di. Nuk është ndonjë gjë që është e habitshme, por është diçka që ne gjithë mund të shikojmë. Ne mund të tani të shkojmë te Zillow ose ndonjë website në Amerikë dhe mund të shikosh shtëpinë time, mund të shikosh kush e ka pronë, kush ka praktikë globale. Kush ka paguar taksat, kështu që ne jemi gjithmonë duke reaguar për luftën e Rusisë, për domethënë ndonjë embargo ose problemet në Kinë ose në Amerikë. Po, ndoshta duhet të nisim me ata që kemi në dorë, edhe diçka që është në dorë, gjithë pasuritë e Shqipërisë fillon atje, kështu që duke qartësuar këtë është diçka pozitiv për gjithë shqiptarët. Kemi mbritur në fund, do doja që të kishim më shumë minuta, por le ta konsiderojmë si një ftesë për një herë tjetër. Ju falenderoj shumë që ishit me mua sonte, zoti Crawford, zoti Gjergji, faleminderit. Miq, vetëm pas pak në pjesën e tretë të emisionit do të keni mundësi të ndiqni një intervistë ekskluzive me zotin Rohner, i cili është ekspert financiar, por edhe bankier në Zyrih, në Zvicër, i cili le të themi ka dhënë disa përgjigje në optikën e tij si një person që merret çdo ditë me investimet dhe me konsulencë financiare të klientëve të tij në bankë, për sa i takon kësaj që po ndodh pikërisht krizës globale, të inflacionit, të çmimeve, të financave dhe se si qytetarët do ishte më mirë të komportoheshin në këtë situatë, po ashtu edhe bizneset dhe të gjithë ne. Ju falenderoj që keni qëndruar me ne drejt për drejti. Ju rikujtoj që të gjithë emisionin të plot mund ta ndiqni në YouTube, vetëm pas pak ju lë në shoqërinë e intervistës ekskluzive me zotin Rohner. Deri të hënën tjetër, natën e mirë. Mr. Rohner, it's a pleasure to have you here. Thank you very much. Thanks for the invitation, and I'm very happy to be here with you. You are a financial expert also involved with the banking sector in Switzerland. And my first question to you is regarding this, let's say, holistic framework. It's more than a year now that we have a Russian aggression towards Ukraine, and they are fighting in the Ukraine's territory. A war and aggression which has spilled over, let's say, many effects on our continent. And overall, in this more than 12 months, do you think Europe has become poorer because of these effects? I mean, when we look at the topic of poverty, I think we have to look at the citizens. I think that's the main question we have to look at. Are citizens poorer nowadays? And the question here is, what can you buy with a Swiss franc or with a euro? And we have seen that actually inflation spiked, especially when it comes to energy prices that went up, and that had a spillover effect also on, for example, food, nutrition. And what we see is definitely that people who have lower income class, they definitely feel poorer because they spend a higher percentage of their monthly budget on food, or also, for example, on transport, and these prices went up actually much higher than the usual, the average inflation. For example, if in a country the average inflation is 8 or 10%, food prices sometimes went up 20 or 25. And so, especially the lower income classes, they definitely feel poorer, and that's something where the government should take measures, because that can also have political consequences. And we now see that, for example, in Austria, a country I follow closely, that here the parties that say that, for example, the sanctions should be stopped, they win support,
because they offer easy solutions. Sure. Although, yeah, also as a country cannot just stop the sanctions on itself, but that's what we see. So it's definitely something that can be felt, especially in countries where income is not so high, and especially for the more vulnerable groups. But in your view, have the costs gone up because of real struggle with transportation, with the costs of fuel, or is there also some speculation or market panic, let's say? I would say it's both. Already before the war started, you could get a bit of grasp that prices are going up. For example, energy or other prices, but the war in Ukraine was just a catalyst. So that's really something that made things more hard. It really accelerated it. So that's what how I would see it. On the other hand, let's say this Russian aggression on Ukrainian soil has also brought to attention the fact that Europe is so dependent on Russian gas and fuel. And although they are, let's say, exploring ways to use alternative energy sources, renewable energy sources, they are still dependent, and in the short term at least, they will still be dependent on these fuels and this gas. But do you think there is a path or there is a scenario when or where Europe can actually become independent from geopolitically from Russian fuel and gas? The dependence on Russian oil and gas really depends also on the country. For example, in Switzerland, 60% of our energy is produced from hydropower, and then also we have just like in Albania. Yeah, actually, it's a good example. Yes. Yeah. And then when we talk about heating, it's obviously it's oil, yes, but it's also more and more renewable energies. But to answer your question, I mean, it's possible, definitely. We are not yet there. We profited that the winter was not a hard winter. True. So the gas reserves, they could still, they're still there. Europe didn't use as much as during other winter periods. So it takes time to become independent, but I think it is possible, and it will happen because the events that happened on the start of the war on the 24th of February, yes. That's going to be, that was really, that's going to change the geopolitical situation in Europe. And to add on the topic of independence, I mean, we now see everywhere that using natural resources, sustainable energy is now the topic. So there is now pressure. I mean, it accelerates. Before it was, I can give you the example of Germany. In the north, they have a lot of wind. They have the wind power plants, but in the south, they need the energy. And then they had discussions because you need electricity lines going from the north to the south. Yes. And then there was the discussion, should it be overground or underground, the years, and the people protesting, sometimes even people from the Green Party, which is interesting. They want that the renewable energy is supported. On the other hand, it's sometimes then the same group that says, but it's... they don't agree on the infrastructure. Exactly, we destroy the nature, Yeah. but now there is really pressure, and politicians say, now we have to solve it. So always when there is pressure, when something external happens, then you have to do something. So this is one thing we observe, or also in Switzerland. I mean, I live in a building that is actually, I can say, 100% sustainable. Yeah. In the way of during certain times, it even produces more energy than it uses.
For example, obviously we have solar panels for the electricity. When the panels produce more energy than the people in the building use, actually they can sell it to the electricity company. So I even get a small income for this. So you don't store it somewhere, you sell it to the electricity outlet? Yes, it goes into the grid, but there also the electricity company has a way to store it. For example, what they would do is that they would pump it up. They would use the energy to pump up water into a hill when there is too much energy. And when they do not have enough, they would just let the water going down, basically to produce energy. That's a way how you can, without the battery, how you can indirectly store energy. And then also, what is it? I think it's a geothermal probe, basically, heat pump. So you dig a hole around 100 meters deep, and you can take the energy from the ground. That's how the heating is working. Yes, is solved. And I mean, I have between 20 and 23 degrees in my apartment, so it's works. So 3 layers of windows isolation is important. 3 layers of glass for the windows. So this is actually now the standard when a building is constructed. You don't construct a building anymore with an oil heating or with gas. That's over. For new buildings. Now the question is only for the existing ones. Yeah. So if I may wrap it up, what I understood from your comments is that there is ways to explore alternate energy sources, but it should be matched by political will, let's say. Exactly, by political will, by will, perhaps also by support. I think that's important. When it comes to what we were talking earlier about the increasing prices, we have been living with this inflation for more than a year now. In your analysis, do the financial markets expect a continuing trend of inflation, or will we see a normalization soon? I mean, the inflation is still at a certain level. I mean, interest rates now went up. So it will not stop today or tomorrow, but definitely medium term, the inflation will go down again because of the interest rates hikes. So I think that's what I observe. There can always be surprises. Imagine if we now would go into a recession again, then what do you do as a central bank? Recession, usually you lower the interest rate. On the other hand, lower interest rate could lead to even higher inflation. So that's a bit the difficult situation. So how do you find balance? Exactly. That's I mean, the old law was like, you put up the interest rate, and then you high interest rate, then inflation will go down. I just hope that we do not get into in a stagflation, which would basically mean an economic stagnation matched with an inflation, because then you are in a very difficult situation. But for me, that's not what I would see at the moment. So I think I think the worst things are over. So I'm always positive. So I believe things are getting better rather than worse. That's optimistic. I'm always optimistic, yes. You have to be. When it comes to countries, what is the best financial move that countries can do in such times of crisis? What they can do. When I mean countries, I don't mean central banks only, but I mean government. Exactly. Yeah. What I believe is important in these times is that you support the people that really need it. I mean, really the poor. I don't think it's a good idea just to give, I don't know, 200 euros to everybody, to the rich and to the poor. That's not a good idea. No, I do not think, because then you spend a lot of money, but it doesn't really reach the target. You spend money, you give 200 euros to someone who has a high income, who is maybe a millionaire. Does he, she need it? Not really.
And the government then takes on that to make these grant programs, and I don't think that's the right solution. So really, to sum it up, really support the people in need. First thing. Second thing, do not delay any programs or infrastructure investments the country anyway planned to do. Just continue with it. Perhaps if you have the possibility as a country, you can even accelerate it. So you mean will also be don't cut off on the capital expenses? Exactly, yes. Yes. This would be bad because then what does it mean? You do less investments as a country, can lead to unemployment, I don't think, and you need infrastructure also for your economy to grow when the economy picks up again. More like, let's say, a reference to the New Deal in times of the Great Depression, where the government actually increased the state's expenditures. Yes. I mean, it's a bit of a Keynesian, or when you talk about Keynes, like in times of when things are not so well, the state has to invest rather than also just cut on expenditures. Yes. And if we go to people, how about them with their personal finances? How should they behave in such times of crisis? Investment, savings? I mean, the question is, what's the interest rate? If the interest rate, let's make an example, inflation is 10% and your interest rate you receive from the bank is 6%, you lose 4% of purchase power a year. So in most cases, usually the interest rate is below inflation often. Does mean you lose money on cash. So cash is not really the best opportunity. So one thing is go really into real estate. Could be one thing. It could be gold in times of crisis, or you just go for diversification. Me personally, I also have stocks. I still buy stocks. They can be a security, even stocks or just a diversified portfolio can be a security or an action of security. Like a safety net. Safety net, yes. This could be a possibility. If you expect that interest rates are going to even appreciate more, if you expect they are going to appreciate more than the market, then do not go into bonds, because higher interest rate will lead to the fact that the valuation of bonds will go down, and also it depends on the country where you live or what is your reference currency. Because, for example, the Swiss franc, just inflation in Switzerland is only around 3% because our currency appreciated versus the euro, versus the dollar, versus the lek. I see. And so we did not feel the inflation that much. So if you live in a country that usually, where the currency usually goes down, loses value, you could also think of just buying some other, could be euros, could be dollars, of money of another currency. In Albania, let's say the inflation rate is the declared one is about 8%, and the real one might be over 12%. Especially for the common food and beverage that we all use. Consumer staples, yeah. Yeah. But I have also a last question. Maybe it's more general, but all of us like to think. All of us Albanians like to think of the time when we will join the European Union. So, in your view, is Balkans ready to join the Eurozone? And what would happen if the Balkans, at least the West Balkan 6, suddenly would join the EU? What would happen to our finances and economy? I mean, that's. I feel that this is a big wish in the region, and I strongly believe that EU really needs to give a perspective to the Western Balkan countries. First of all, I think it still takes time. I think I would wish it would go faster, but there is still a lot of resistance of some countries in the EU. We have learned to wait.
Okay, okay. So, but first of all, I mean, usually a country joins the EU, and then after a few years, it also, if it wants, it can join the euro, the eurozone. Pros and cons. I mean, the pro is definitely you have the same currency. Currency is stable. You do not have to. Also, the companies, there is no, for example, you do not have to pay for hedging. Sure. So there is really security, which is a good thing. The bad thing is if you join the eurozone, you somehow give up the monetary policy, because then you're in a club of, I would say, around 20 countries are now in the eurozone, and they have to decide: do we increase the supply of money, meaning interest rates rather going down, or do we not? So it really, but it can happen that not all EU or eurozone countries are in an inflation, so or in a recession. So you also give up something which nowadays the central bank of Albania has this possibility. They can decide to raise the interest rate. Absolutely. They can lower it. That's also a reason why, for example, Sweden is not. I mean, it's a very safe and stable country, but they are not in the eurozone. Also because they have a strong connection with Norway, also not in the eurozone, because not in the EU. So they have a bit of the possibility there to steer it on their own, and also they have observed times when they have been in a different economic, you can say, economic situation or circle than the rest of Europe. So this is a bit, the pros and cons of joining the eurozone. But I'm always, when I come to Albania, I feel that there's a lot of energy and things are really moving fast. I've been here a year ago, and I can already see that things have improved. Still a lot of hope. Yes. You always have to be positive. That's extremely important. So Well, in this case, let's hope for the best. Yes. And thank you so much for being here with us at Scam Television and for this interview. Thank you very much, Brandon Kotori, for having me. Faleminderit. Thanks a million.